Përshëndetje miq, mirëseerdhët në kanalin tim Cooking and Traveling. Sot do ju tregoj recetën e cheesecake me fruta pylli. Në qoftë se kjo video do t'ju pëlqej, mund të na suportoni me një subscribe në mënyrë që kur të hedhim video në radhës të lajmëroheni nëpërmjet njoftimit. Përbërësit: 500 g fruta pylli, 350 g Philadelphia, 250 g pana, 250 g biskota, 4-5 lukë sheqer, pak krip dhe 500 g gjalp. Masat e përbërësve janë për tepsi 20 cm. Marrim biskota dhe i fusim në blender për t'i bluar.